Për mua si mjek, pasuria ma madhe është shëndeti i popullit, shëndeti i fëmijëve tanë, shëndeti i rinisë, asaj pjesë të kombit cilët i mbetet edhe shteti, edhe zhvillimi, edhe perspektiva. Dhe asnjëherë nuk kam hezituar, as që do të hezitaj, që të ndihmoj edhe pa parë gjithë ata që janë të varfër dhe ta kem një ndërgjë që të pastër, një krenari humane dhe një dignitet mjekësor, se smundja është e keqja dhe se cili mbret, se cili pasur, më parë do të dëshërante të ishte i shëndosh dhe i varfën se sa që është i pasur dhe i smur. Dhe thëtë, shërimi smundjes për mu është knasi, detyrë, respekt, humanitet, krenari dhe nderë. Pasuria ma madhe imja është kur e shërëni të smut. Gjithë botën më dhonë, e lo me një anë, shërimi është ajo që mu me knaqë, entuziasman, bën njëri dhe mjekë. Ju përshëndes dhe ju mirë presë gjithëherë në orar punë një nikë, mirë se vini dhe mirë se na takon.